Në ditën Europiane të Gjuhëve të Huaja, Shkolla Kosova ka organizuar një koncert ku morën pjesë nxënës dhe mësues. Nxënësit performuan në recitime, këngë, dialogje dhe dramatizime. Someone brought me this empty box and it has nothing on it. I want you to find the girl who brought it because I don't like this job. She brought me nothing. Don't worry, my majesty. I will find her waiting. Don't take too long. 26 shtatori është vendosur të jetë dita evropiane e gjuhëve të huaja, e përcaktuar si e tillë nga Këshilli i Evropës në dhjetor të 2001-shit. Kjo ditë ka për qëllim nxitjen dhe inkurajimin e ruajtjes dhe mësimit të sa më shumë gjuhëve evropiane. Në kushtet e globalizimit, kukufit mes shteteve e përmetej për atyre evropiane janë thuajse të zhdukur, objektivat e ditës evropiane të gjuhës janë të qarta. Ndërgjegjësimi i popujve të Evropës për të njohur, mësuar dhe folur gjuhet e njëri tjetrit, me qëllim komunikimin ndërkulturor dhe promovimin e kulturës së pasur evropiane. Drejtoresha Shkollës Kosova, Shota Kalaj, ka shprehur se gjuhet e huaja na ndihmojnë për të komunikuar dhe për të njohur kultura të ndryshme. Me vërtetë jam shumë e lumtur se gjuhën shqipe flasim gjithë, po të flasim dhe gjuhët e botës nuk është për të lehtë. Dhe këto na shërbejnë ne pasi çdo ditë hasim me shokë, me shoqe, me miq, madje shpeshherë kemi lidhur dhe gjatën me popujt të fshin. Ndaj ta dimë gjithë se pa gjuhën tuaj nuk kemi si çajm rrugët e jetës dhe rrugët e botës, pasi nuk do të qëndrojmë vetëm në Shqipëri. Edhe sikur qëndrojmë në Shqipëri, përsëri do të kemi punë dhe bisedime me njerëz që dinë gjuhë të ndryshme. Pra e falenderoj gjithë nxënësit dhe dy organizatore që bën këtë aktivitet së bashku me nxënësit, mësuesit të Jamishtes, Enca Regja dhe Mesazhi më i rëndësishëm që u përcjell ishte: sa më shumë gjuhë të huaja të dim, aq më shumë dritare kemi të hapura në botë. Duke shpresuar ta keni shijuar sadopak programin tonë në ditën evropiane të gjuhëve, ju urojmë ditë të mbarë dhe mirëardhje në programet e ardhshme që do organizojmë.